Vas-y, non pas dans l'air, arrête, non pas dans l'air! Oh, la folle, la folle, la folle, la folle! Po. Ore, qa jam bërë këta të shtetit këshuar? Po këta për dit po kapi nga një grupë, hërë, vla. Po mirë këta që po kapi, po së marokemi dhe nera ka plan. Po së mërzit me lamin, fare, ne jemi si pune kërpulla dhe pas shiu, ta kështohemi për njerë. U bëme si Tomi me Gjeri u bëme. Po do të maj masa, se po së maj masa në vjenë Tomi. Po ku të vjenë pa? Që na umbyllën dhe portat në Dubai, baj, baj, baj. Asgjë kundi s'do veme me lamin. Ti fol për vete, ka plan. Pa mirë më që s'shikon, pa dhe s'me dëgjon, he? Ha, më pur, ha, të shmi! Me lamin. Urdhëra. Ke besim në mua? Ija. Bravo. Ash. Lema ta zgjidhun këtë punë, e ka menduar shumë mire. Qa ke menduar? I shikoni këto? Qeshe? Këto janë bizylyqka, serinin e celular me lafosni loj loj gjerash dhe përna kapin ta me pëto përgjimet s'kaj. Mërë vesh mora thuaj, të janë bizylyqka dhe sa heri ju të thoni lafka këto, tak, japin sinjal, hua! E ku vjet kjo? Ku vjet kjo? Kjo vjet në... Ku vjet e la? Vjet në dorë, më në dorë. Në dorë! Mi s'ka punur e duke këma? Po pse? Po në të pusë, i duhet duhet e lirës me unë, në të pusë, të të përë. Po rrërëm, po bëllërëm atë qëkë mos më, mos më nësë nërhyërë se duha nga fillimi unë të një. Si është punë e bëgjilykve, që u be, në kapën, kurërë e në kapën, që ndodhë? Të me shme gjeti me këta, mos më ka gjetur me këta, po të më duhet të them dhe njerë më, për qëndroni më një minutëm. Janë birdy lyqka që vje në dorë Lafet që s'duhen thënë janë shteti, malë, e bardë, e kuqe, jeshile, plaçka, viza, bukë. Të tëra këto s'duhen thënë në telefon. Po i thatë këto, tak edhe këshu, për njërë, të ze Korenti. Kam unë një pjotje. Po si? Të ze shumë Korenti? Themen që më zuri me këta mua më që më zuri. Jore, e provove ti të zuri shumë? Ajde më këtu e kuran, ajde këtu. Ajde më këtu. Unë i pare! Përre. Që të rinë të kjojë? Po që e pështyrë, mos e jep masë, mos e jep masë, që e pështyrë? Mos e pështyrë, mos e pështyrë. Që të rinë të kjojë? Pelamin? Dil këti, nga krau ku nuk ma shesë syri. Po, mos e ka vëna koma, po që kjo lebetit e dy janë. Po pse më drodhi ke mos pështyve tjera? Jo, la që... Jo, ku e ke dhe ti? Po? Jo, dhe unë... Tashi, jemi në regull. Në regull. Tashi të më thënë, nes duhet themi shteti. E more vesh. Zduhet të themi atë, jo. Tashi, le të vide shteti. E më shto gjithi me këto më gjbe dhe më këshu më t'i shkër në arruam të tërë. Më sa rroni fjallë, më sa rroni fjallë. Jemi në regull. Në regull. O, sa mirë që jemi të ashi dhe këshu bjera atë me juve se na shojtë të rjetën. Ale, rraci u lari. Më mori. Eme, ku je ti? Ke për aksident? Ku e ke për të aksident me? Në vizat e barda? E dashura, ka për aksident! Po pëse thua? Pëse thua ta? Na për semafori... E, tek... Si e kare, tek... Ke viza! Na o që trojnë, si ta përme këtë lafi të shine! Fare, pës në fosni, fare s'keni për të lafosur! E, që do përme të shi? Si je. Si je? E, si je. Ma mirë mo jam, qarë ka këtu si e për të mbajtu... Me si e, o! Si e jam shumë mire! Po, si e, si e, të bërës! Mërdit, mos ka asgjë, si e! Ka që, si e! Nuk ka që! Fërë, mo jo! Ta kërës, në regu! Ore, ju hajët juve? Ua, bëvdishë, mo kemi qimë në mëgjës! Po, i kemë hamë qikë bukë, lajë, hajë, hajë! Po, qa, qa thashere, bukë, thashere! Ua, ua, ua! Po, po, se përmanë dhe ta fjallën! Ashtë me gjallë, bëra? Ura, me reqenë, me asgjë e fare! Po, se përmanë, fare! Fare! Shire pa në grenë, dorim, ne? Po, ta e ne, du hamë! Qa ka hamë? Të pi në një gjatë të pakte, të pi një shevire, më një shevire. Ke? Ke?
Kam unë verë në makinë. Qarë verë? Kam verë të... Ve... Të kuqe. Asë në i futi! Kamët në i këpustit! Ore, po sigur përkë... Se talesh me neti, po shiko si e ndrove gjyren. U bere bori... Po mja mos e latnami e një bere, sigur keni pirë mal... Sigur... Kë nuk që ka jetë! Kë nuk që ka jetë! Ore, po sigur të pim një verë! Roze? Roze! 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 Qa ke më të? O, Milani! Qa se më? Qe nga celulari, lërës, kështë. Po, hazë në... Qime? Ti sigur ka vënë satin e dritove këtu. Alo? Qime? Ku jera, ma qo? Dëgjo, nuk do përmendesh disa fjallë. Si kush janë ato fjallë? Për shemull... Më përmendare! Të të mosë! Mosë në të jemi një! Më lërë!